Jemi rikthyer edhe një herë në studio në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme. Kam një panel shumë interesante, do të flasim për një nga ato çështje e cila është diskutuar shumë në Shqipëri në këto ditët e fundit, sidomos pas situatës së tërmetit. Kemi thënë që ne jemi një popull shumë solidar, një popull ku solidariteti na ndikon në ditë të vështira dhe këtë gjë e kemi treguar të gjithë, le të themi, në situatën pas tërmetit. Unë do të nis direkt me prezantimin e të ftuarave për ditën e sotme. Mimoza Hafizi, përshëndetje edhe mirëmëngjes, pedagoge. Shumë kënaqësi që jeni mëngjes me mua në Shqipëri. Uroj një ditë sa më të mbar. Françeska Muça, aktiviste Shoqëria Civile, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Përshëndetje. Isha në rregull Muça? Shumë në rregull. Dhe Valentina Telhaj, psikologe, përshëndetje Valentina, shumë kënaqësi që jeni mëngjes me mua në 7:05. Mirë, do të nisim direkt duke marrë nga një shprehje motivuese. Sa të qatë pas kam Të nisur e para të lexoj? Shpresoj që prindrit e vajzave të vogla do i shikojnë ato dhe do thonë, po, femrat munden. Kjo është shpreha që më ka rënë mua ditën e sotme, e kam këtu. Shumë e bukur. Okej, në rregull. Po, Françeska. Ndrysho mendimet, por mbaju parimeve, ndrysho gjethet, por lëri të paprekura rrënjët. Nuk e di, po kjo shpreha më godite. Fiks, sikur e zgjoha. Po, Valentina. Shqiptari ka zakon të kundërshtoj përpara se të marrë vesh. Fajkonica. Mirë, edhe këtë e kemi, ë? Unë e kam shumë të gjatë, kështu që bie dakord më mirë me shprehjet e gocave. Okej, mirë, në rregull. Kjo imi është shumë e Françeska, ke qenë gjithë kohës në terren, ke qenë angazhuar në situatën pas tërmetit, jemi në një popull solidar? Atëherë, situata e tërmetit ishte me të vërtet shumë e vështirë për gjithë qytetarët e Shqipërisë. Nuk mund të them vetëm të zonave të prekura, por çfarë vura re unë me një herë mbas ditës që ra tërmeti, është e gjithë Shqipëria ishte bërë një. Nëpërmjet rrjeteve sociale pati dy pika kryesore kur si fillim filloi organizimi qytetar dhe të gjithë filluan duke sjellur ndihmë aty vetëm nëpërmjet një organizimi shumë të thjeshtë në rrjete sociale dhe unë kam mbetur shumë pozitivisht e habitur nga buroi gjithë kjo energji dhe gjithë kjo dëshirë. Kam qenë në kontakt me një nga pikat tek teatri, me aleancën në përmbrojtjen e teatrit. Aty u bë një pikë e madhe e solidaritetit qytetar, do ta quaja unë, ku gjatë gjithë kohës ti shikoje vetëm njerëz që vetëm sillnin gjëra. Dhe nuk e di, ka qenë një situatë pavarësisht se jashtëzakonisht e keqe, por nga ana tjetër edhe jashtëzakonisht motivuese, se sa shumë mund të bëjmë neve si popull kur bashkohemi gjithë dhe kur tregojmë këtë frymën e mirë për të bashkëpunuar. Dhe aty janë mbledhur pafund ndihma nga gjithë qytetarët, si të Shqipërisë, si të Kosovës, si dhe të rretheve të tjera. E kuptoj. Mimoza, mendon se ne jemi një popull solidar? E tregojmë solidaritetin në momente të vështira? Absolutisht, ne jemi shumë solidar, sidomos në momentet e mbijetesës, të themi. E kemi treguar gjatë historisë sonë. Unë në fakt situatën e tërmetit nuk e kam përjetuar sepse kam qenë jashtë në atë periudhë, po e kam ndjekur sigurisht me shumë shqetësim. Por mua më kujtohet periudha e luftës Kosovës, vendi ynë ka qenë ndoshta shembulli më tipik i solidaritetit një kombi ndaj vëllezër vetë në këtë rast, në rastin e Kosovës, po unë besoj që shqiptarët do ta kishin bërë për këdo, jo vetëm për 500.000 kemi strehuar në atë kohë, gati 1/6 në ka pas në familjet tona, secili prej nesh ka pas. Ajo ka qenë kulmi edhe ka qenë ndoshta solidaritet epik, nëse mund të quhet. Kështu që mendoj që sidomos në momente mbijetese ne shfaqim shumë këtë aktivizimin ton për të kryer vepra solidare. Desha them edhe diçka, e keni ftuar 3 zonja, ndoshta e keni bërë pa koshiencë, por me të vërtetë që femra është simboli i solidaritetit, pa përjashtuar fare burrat, sepse ato kanë të njëjtën ndjeshmëri. Se merr të ndërmend vetëm femra solidaritetin pa i përjashtuar fare. Pa i përjashtuar, po me të vërtetë që gruaja shqiptare besoj mund të quhet simboli i solidaritetit të Shqipërisë. Valentina, keni qenë në terren gjatë gjithë kohës për të dhënë asistencë, për të qëndruar pranë familjeve të cilat kanë pasur nevojë dhe kanë qenë të traumatizuar nga tërmeti. Si ka qenë situata? E keni vënë re dhe ju solidaritetin? Dhe ju keni qenë një ndër personat që... Shiko, siç po diskutonim dhe me zonjat në panel dhe zonjusha.
Ne vim nga një vend shumë solidar dhe ne kemi imazhin ndërkombëtar Nën Terezën, që është bamirëse, solidare, normalisht, kulturalisht, genetikisht, gjithë fryma është shumë dashamirëse. Fakti që kemi qenë ato ditë atje, për të qenë sa më pragmatist, dua të them që ka qenë një solidaritet i jashtëzakonshëm. Sepse siç po diskutoni dhe përpara se të ishim në studio, nuk ishte një organizim i organizuar. Ishte një organizim në kohë rekord, siç quhet shtab emergjence. Dhe nuk po themi shtab emergjence i organizuar në kohë rekord thjesht sepse dëgjuam që diku kishte ndodhur tërmet, siç ndodh në shumë organizata apo shoqata apo role të ndryshme që marrin pjesë në katastrofa natyrore. Po këtu kishim të bënim me një rast ku vetë ne ishim pjesë e kësaj traume. Pra, aq sa unë ndje pothuajse dhe në zonat përreth, unë ndje edhe në Tiranë, sa në zona e kombinatit e këto ku ishte shumë afër apo e Vorës. Vetë ne të traumatizuarit morëm këtë nisëm duke patur një indikatore dhe një ideatore si zonja. Ndikon pozitivisht kur njerëzit janë të gjithë traumatizuar dhe bashkohen me njëri tjetrin dhe ndajnë ndoshta eksperiencat e tyre ose flasin apo rritet niveli i traumës? Jam shumë kurioze ta di. Niveli i traumës nuk mund ta masësh në këtë forum, por ajo që do thosha ndikoj shumë pozitivisht dhe vlen për të vlerësuar, vlen për të theksuar që vetë të traumatizuar në një farë mënyre, pavarësisht se nuk mund të themi që nuk mund ta masim sepse trauma vjen në forma të ndryshme, nëse je një herë i traumatizuar ose nëse ke trauma të mbivendosura. Por ajo që vlen për të theksuar ishte që ishim pjesë e kësaj traume dhe morëm pjesë për të qenë pranë individëve të prekur. Dhe më kujtoj që ditën e parë, kur ka marrë zonja Valbona Treska për të thënë që duhet të ngrem një shtab emergjence të ndodhemi atje, një pjesë e mirë, për mos të thënë që u mblodhëm rreth 350 psikologë vullnetar në teren, në rreth 54 pika të ndryshme ku kemi operuar non-stop, me turne, pa turne. Çfarë thoshin njerëzit, të cilët ishin pjesë e këtyre kampeve? Ishin varet nga problematikat të cilat ti hasje. Kishte individ që ishin të shokuar, kishte individ që ishin të traumatizuar, kishte individ që ishin në një farë mënyrë ende nuk ishin në fazën e mohimit. Kishte individ që thoshin të paktën shoqur shpëtuam kokat. Domethënë i kishe grupe të ndryshme dhe nëse mund të quash vuajtje të ndryshme dhe përjetime të ndryshme. Sigurisht që jo çdo njeri e përjeton njësoj. E kuptoj. Mirë, zonja Hafizi, për një periudhë gjatë kohore, Shqipëria ka pasur, nuk është se ka më, po ka pasur probleme një krizë të thellë politike dhe i kemi kushtuar shumë vëmendje edhe në media dhe njerëzit e diskutojnë me njëri tjetrin dhe duket sikur ishim përfshirë nga kjo lloj klime. Kishim harruar pak që ne kemi shumë vlera si popull, edhe ngjarje të tilla të cilat janë me pasoja tragjike, po të paktën na i rikthejnë vlerat. Është e vërtet faktikisht. Dhe këto ngjarje i kthejnë vlerat, por shpresojmë që kujtesat mos jetë e shkurtër, pra që këto ngjarje të bëjnë, si i themi ne në shkenca, të bëjnë një kalim fazor. Do me thënë të mos kthehemi prapë në gjendjen fillestare, por ta ruajmë këtë ndjesi solidariteti edhe ndjesi që jemi bashkë, ne jemi një popull, jemi bashkë dhe ndajmë bashkarisht të mirat edhe të këqijat. Kështu që fati jonë është i përbashkët. Dhe kjo është një situatë e cila e krijon këtë ndjesi edhe e mira që të mos harrohet, sepse pas disa kohe njerëzit mund të kthehen secili në shtëpitë e veta dhe të harrojnë se çfarë ka ndodhur. E kemi këtë problemin që harrojmë. Të harrohet kjo traumë është e mirë, sepse njerëzit në fakt duhet ta kuptojnë se tërmetet janë dukuri të planetit edhe ato duhen kuptuar edhe duhen respektuar, të themi në tojza, pra njerëzit duhet bashkëjetojnë me gjitha dukuritë që na sjell natyra. Por e mira do të ishte që nga kjo situatë të ruajmë
atë çfarë përjetuam bashkarisht. Për shembull, gjithë këto shembuj kaq të bukur që tregojnë zonjat janë modele për tu ruajtur në vijimsi. Dhe nuk e di nëse ne do të jemi në gjendje të vazhdojmë. Kjo është një pikë pyetje për mendimin tim. Kuptoj. Se po kujtohesha tani ndërsa ju po flisnit, e keni përjetuar tërmetin e 79-s? Po si, e kam përjetuar, kam qenë gjimnaziste në atë kohë, ka qenë shumë i rëndë. Por kam përshtypjen se nga që këtë tërmet nuk e kam përjetuar nga afër, më është dukur më traumatik. Atë një diçka që ka qenë e vështirë rimëkëmbja pas tërmetit të 79-s? Po, ka qenë epokë tjetër, edhe njerëzit kanë qenë shumë të organizuar, më kujtohet që edhe ne gjimnazistët na organizuam bënim punë prodhuese në atë kohë dhe gjithë verën kemi punuar për të ndërtuar zonën e hyrjes Shkodrës, në qoftë se e dini zona Vishtallit. Është një eksperiencë, ka element pozitiv në atë eksperiencë që ndoshta në kohën e sotme ne duhet të rikthejmë, të rinj duhet të rikthej, qeveria duhet të rikthej. Po, atëherë puna vullnetare ka qenë e detyruar dhe aty nuk ta kuptoje. Jo, në sensin e detyrimit, por ka një ligj për vullnetarizmin në Shqipëri që mund të ishte shfrytzuar në këtë moment për t'i nxitur, për t'i konsideruar, qoftë edhe në një CV pune të një të riu i cili merr pjesë në një punë vullnetare për të shënuar që ka bërë diçka. Jo, ajo është shumë e mirë. Është shumë e mirë nëse rinia dhe njerëzit nxiten, pra me vullnetin e tyre bashkohet vullneti me nxitjen për të realizuar diçka. Në rastin e tërmetit para një muaji nuk pati nevojë në fakt në Shqipëri sepse erdhi gjithsecilit nga brenda për të shfaqur solidaritetin edhe vullnetarizmin e vet, ndoshta për një kohë të shkurtër, aq sa situata ka nevojë. Në ato ka qenë shumë e gjatë, ka vazhduar disa muaj. Unë kam ndjesinë në një periudhë të bukur, lidhet edhe me moshën, se kur je gjimnaziste, gjithçka të duket e bukur, por unë kam një ndjesi shumë të bukur nga ajo kohë. Pas asaj traume, qëlloi edhe në periudhën e Pranverës që ishte gjithë vera përpara edhe kishte kohë për të bërë të gjitha rekonstruksionet, u ndërtua komplet një lagje e tërë, u ndërtua e re, pra kishte mjaft pozitivitet edhe optimizëm. Por sigurisht që asaj ne nuk i kthehemi më, sepse ka qenë një sistem krejt tjetër, por nga ai sistem ndoshta ne mund të ruajmë atë idenë që njerëzit duhet të punojnë edhe vullnetarisht. Mirë, Françeska, ndonjëherë qëllimisht ose jo i fajsojmë të rinjt. Dhe nuk ka rezultate shumë të larta, arrin gjithkohën, argjojnë kohën në kafe, nuk angazhohen. Tregoj një rast të tillë që ka të rinj të cilët angazhohen, përfshihen, japin kontributin e tyre pa përfituar asgjë, pa marrë asgjë në këmbim, në sensin monetar, se sigurisht si eksperiencë është e jashtëzakonshme. Ky ishte rasti konkret që të rinjt në qoftë se e kanë mundësinë, në qoftë se e kanë hapësirën, janë shumë më tepër se kaq. Unë kam qenë pjesë disa networkeve, e disa rrjeteve, të cilat janë organizuar në formë totalisht vullnetare dhe kanë mbledhur të rinj nga gjithë Shqipëria, që të ishin vullnetarë në përkampe, në Tiranë, kudo që ishte nevoja. Dhe dëshira e të rinjve për të qenë pjesëmarrës, pavarësisht se nuk ishte një organizim të mirëfillt që të vinte nga qeveria, por ishte një organizim qytetar, sikundërse ju thash, një organizim midis organizatave në Shqipëri, ishte tema e madhe. Dhe në qoftë se ne këtë dëshirën për të bërë për komunitetin, për të qenë vullnetar në komunitet, do ta kishim ndoshta edhe pak më të organizuar, të stimuluar, pavarësisht se ligji për vullnetarizmin i sankcionon ca motivime të tilla të vogla, por implementimi është pikpyetje shumë e madhe, si çdo ligj i mirë që ne kemi. Nuk e di, do kishim me situatë totalisht ndryshe. Dhe unë shikoj që kulturën e vullnetarizmit ne në Shqipëri, përveç Tiranës, e kemi shumë të vogël dhe nuk e kemi shumë të motivuar dhe shumë të promovuar mbi të gjitha. Dhe do shtoja edhe dy gjëra të tjera. Me të vërtet neve nuk duhet të harrojmë gjithë të ndjenjën solidaritetit, gjithë këtë situatën që kaluam, gjithë aspektet pozitive që solli, pra që tregoj që ne dim të jemi të bashkuar, por ne nuk duhet të harrojmë edhe ku kanë dështuar të gjithë hallkat e monitorimit të qeverisjes. Se në qoftë se hallkat e monitorimit të qeverisjes në nivel qendror dhe në nivel lokal do kishin funksionuar, pallatet nuk do ishin shembur rresht.
Në qoftë se hallkat e monitorimit do kishin funksionuar, ato banorët të cilët pallati i ishte shpallur i pabanueshëm nuk do ishin kthyer përsëri në vendbanimet e tyre dhe ne nuk do kishim aq të vdekur sa kemi të raportuar. Dhe ne si popull këtë gjë nuk duhet ta harrojmë dhe nuk duhet ta falim. E kuptoj. Absolutisht është e pafalshme, domethënë. Se po ta falësh këtë do thotë që ti të kthehesh prapë aty ku ishe. Themi në atë pjesën që tha pak më lart Mimoza që nuk duhet të harruar. Nuk duhet harruar, edhe nuk duhet falur. Jo. Duhet të shkojë përgjegjësia deri në fund. Dhe ky është një moment i mirë, domethënë pavarësisht se unë kam ndjerë në shpirt gjithë atë pjesën e tërmetit, kam qenë gjatë gjithë kohës në lëvizje, kam harruar çdo gjë, punë, familje, çdo gjë. Sipas mundësive dhe hapësirave që unë kam pasur. Por ama nga ana tjetër, unë dua ta shikoj dhe pak si pozitivisht, pavarësisht se ndoshta njerëzit që na ndjekin tani nga televizori apo personat e prekur nga tërmeti thonë, çfarë thot kjo? Ne jemi këtu pa shtëpi, me gjithë këto të këqija dhe kjo ta shikojmë pozitivisht, ta shikojmë si start, si një periudhë nga gjithë kjo faze që ne kemi kaluar, ku kemi lënë gjithë vendimarrës, politikanë etj. Të bëjnë si të duan, pra të ndodhi Gërdeci ta fali, të ndodhi kjo ta harrojmë, mos të harrojmë. Pra një start i ri ku vendi në dorë e kanë qytetarët, vendimarrin në dorë e kanë qytetarët. Dhe qytetarët nuk falin dhe nuk harrojnë. Beson se do të ndodhë këtë herë? Unë dua dhe unë do bëj përpjekjen time në atë hapësirë të vogël që unë kam që ta bëj. Nuk bëjmë ndryshime të mëdha, po në hapësirën tonë të vogël mund ta bëjmë ndryshim. Mendon Mimoza se do të funksionojë këtë radhë? Të mos falim. Të mos falim. Shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Valbona nga ndjes nga që përmendë Valbonën pak më parë Valentina, nga komunikimet që ke pasur me qytetarët, ata ishin traumatizuar, donin që dilin nga situata, donin të riktheheshin në jetën e tyre normale apo bëni dhe një analizë të faktorëve që kishin çuar në këtë situatë? Ditët e para ne ishim në Thuman dhe në Durrës, pastaj u shpërndam, u koordinuam në forma të ndryshme. Ditët e para nuk mendoj se ishin në atë gjendje e individit që të paktën takova personalisht, që të doni të bëni një analizë kaq të gjatë. Ishin në gjendje shoku, në gjendje shoku të thellë, kishte pjesërisht, në gjendje traume. Më kujtohet një nga ato ditët ka qenë që ishin çadrat me shumë individ, me shumë familjarë të strehuar. Përballë çadrave më kujtohet që bëshin 6 deri në 8 funerale rresht. Në krahun tjetër vazhdonin të binin gërmadha ende, sepse lëkundjet ishin ato lëkundje nga 4 pikca nga 5 pikca. Domethënë nuk mendoj se në atë kohë ishin në gjendje dhe të gatshëm për të diskutuar ato gjëra. Ishin në një fazë ku kishin nevojë vetëm të shprenin, të qëndronin, të ndishin dhe të besonin që e keqja më e madhe kishte kaluar dhe që për individet që nuk kishin pasur humbje të familjarëve, shpreshin shqyqyr kokat se të gjitha tjera do kalonin, thoshin. Dhe kjo është gjëja më në kuptimin më pozitive që ata që është normale që ata të shikonin, sepse gjitha tjerat pastaj janë sekondare dhe... E kuptoj. Mirë, ka pasur dhe një raport World Vision pak ditë më parë, të cilët kishin monitoruar situatën edhe thoshin që fëmijët janë ata të cilët janë edhe më të traumatizuar, kishin nxjerrë edhe një shifër mbi 70%. Në kontaktet me fëmijët, janë këta më të vështirë që mund të lë pasojë edhe nesër nëse nuk menaxhohet, nuk kanë trajtimin e duhur në këtë situatë apo fëmijët e kalojnë më shpejt, e harrojnë më shpejt? Kjo mbetet për të monitoruar për një kohë afat gjatë. Suporti primar psikologjik që ne bëm ditët e para nuk ishte i paqëllimshëm. Ishte që jo për të evituar totalisht një të ardhme në kuptimin 100% të shëndetshme të tyre, po për të ulur probabilitetin që këta të zhvillojnë probleme psikologjike të rënda. Pra, fëmijëve që u është dhënë një suport psikologjik, në krahasim me një që s'mund ta ketë marrë suportin psikologjik, në ato kohë sidomos, do jetë shumë e ulët probabiliteti për të prekur nga çrregullime të ndryshme psikologjike. Ndërkohë që nuk mund të themi që është e vetmja grup moshë që preket. Janë moshat e treta, janë fëmijët dhe janë dhe një kategori për mos lënë se do ta prek me mënyrë më të thelluar pjesën e prindërve, por që për mos lënë edhe pjesën që nëse ti parimisht ke një traumë të papërpunuar më përpara, dhe nëse mbiventoset një traumë tjetër, kjo gjë e bën shumë të vështirë dhe shumë të thjeshtë në një farë mënyrë për të shkuar në një çrregullim.
Nëse ti mund të themi që e ke traumë të vetme këtë gjë, atëherë është më e, domethënë probabiliteti është më i ulët që ti të shkosh në një çrregullim. Është sikurse një sëmundje fizike, nëse ti vuan nga një X problematik, të vjen dhe një problematikë e dytë, bëhet më komplikuar. Sëmundja, kështu ndodh edhe me... Mua më bëri përshtypje në fakt në këto daljet e kryeministrit gjatë këtyre ditëve që ka qenë në familjen e djalit 10 vjeç i cili ishte hetur nga kati 5, kishte shpëtuar për fat dhe shqyrë Zotit dhe kishte vajtur në shtëpinë që kishin marrë në Kams. Dhe e jëma e djalit, e cila ka humbur bashkëshortin edhe vajzën e vet nga tragjedia, thoshte: kur atë tërmeti, ne kishim 2 vjetë që jetonim në këtë situatë, ku kishte lëkundje të shpeshta të tokës. Dhe unë i thash fëmijëve që do sjedhemi njësoj si herë dhe tjera. Pra, ka pasur një lloj, ata përpiqeshin ta menaxhonin këtë situatë, pa e kuptuar që për masat mund të ishin të tilla edhe dëmet mund të ishin të tilla. Por vetë njerëzit janë përpjekur sepse ata kanë qenë në zona të caktuara, kanë pasur vite, kanë pas një periudhë të gjatë në cilën qëndronin me këto lëkundje të forta të tërmeti. Përpiqen njerëzit që në fazat e para ta vetë menaxhojnë, por mund të arrijë deri në farpike dhe pastaj kanë nevojë për një trajtim të specializuar? Patjetër që shiko, vetë menaxhimi i çdo njeriu është pjesa primare sepse është ajo që ty të buron një mbrojtje instinktive. Ku ti në moment ti vë më shumë instiktin se sa logjikën për të dalë në një situatë emergjente. Prandaj në këtë rast kemi edhe shumë faza ku shumë individ pësojnë atake paniku dhe nuk logjikojnë nëse mund ta quash logjik, sepse në ato momente nuk ka logjik kryesisht, po punon instinkti i jetës. Në ato momente nuk mendojnë që të hidhesh në kati 5. Probabiliteti për të ndodhur një fatkeqësi është shumë i lartë se sa të qëndrosh poshtë një, po themi, një tavoline, apo në këtë rast ishte fati më i madh sepse djalin e kam takuar edhe vetë, ka qenë hospitalizuar edhe tek trauma, te spitali traumës. Por në këtë rast ishte një mrekulli me plot kuptimin e fjalës. Se dalë me dyshekun, nga frika kishte tërhequr fort dhe mbajë fort e dysheku edhe kjo e kishte shpëtuar, kishte mbrojtur. Tjetër, ishte një fat, ishte një mrekulli. Ishte mrekulli, ato janë çështje të cilat... Por që në rastet e tjera shumica e të dëmtuarve të paktën me sa kam parë tek spitali traumës, ku ishim dhe aty me suport psikologjik me koleget e mia dhe me psikologin e spitalit, ishte ku shumë individ ishin me trauma fizike për shkak sepse kishin bërë tentativa në kohën e lëkundjeve, pra jo mbas lëkundjeve. Pra thyrje krau, thyrje këmbe. Gjyqi ndalohet kategorikisht. Gjyqi ndalohet kategorikisht. Mirë po ne nuk mund të themi që çfarë duhet të bënin, sepse në ato momente ne thamë që nuk funksionon kryesisht logjika, po funksionon instinkti dhe instinkti është I prindërve një herë është që të shkojnë direkt tek fëmia që mos ta... Meqense ma përmend edhe e kisha më shumë në merak. Domethënë prindërit përjashtojnë në fazën se shikojnë mosha e tretë ose mosha e fëmijëve. Prindrit, duke nisur nga vetja, sepse janë vetë prind, e kanë përjetuar, mund të themi, të 10 fishuar. Sepse kanë menduar për realisht fëmijët, kanë menduar për realisht, për shumë nëse kanë pasur një moshë të tretë në veten. Domethënë, ka qenë një mbi ngarkesë e jashtëzakonshme. Nuk I kemi lënë pasdore, kemi pasur, kemi bërë dhe grupe, fokus grupe në prindër, fokus grupe me mësuese, fokus grupe me fëmijë që ka qenë primare. Se dhe mësuese duhet patjetër që të ketë një trajtim. Patjetër. Dhe nuk duhet I lëmë nëse më të qesh pasdore, sepse prindrit kanë qenë të shokuar, të traumatizuar, 10 fish në krahasim me sa mund ta përjetojë një fëmijë. Një fëmijë përjeton atë anktin e vetes së vet kryesisht, primar, sepse është periudha e egocentrizmit të tyre. Kurse një prind mendon shumë më thellë, I mendon pasojat më thellë. Po, duhet të jetë edhe I fortë në atë situatë, sepse fëmia e shikon si hero në atë situatë. Shumë prindër këtë thoshin që, domethënë, përmendnin që donim të klithnim, të ulërisnim, që është gjëja më normale që njeriu mund të bëjë në ato momente, dhe nuk klithnin sepse në atë kohë fëmijët mund të ishin në gjumë, ose mund t'i zgjonin, ose mund t'i tmerronin edhe më keq prej zërit. Sepse fëmia ka tendencë që më shumë mos të dëgjoj çfarë I thot mami që mos qaj, mos u frikson. Por nëse shikon mamin që është duke tmerruar, atë mesazh merr, atë thot bobo që nga tmerr vërtet. Që nga situatë vërtet. vërtet. Dhe ishte tmerr.
Absolutisht. Mimoza, në ditët e para pati një falënderim, por edhe më vonë pati një falënderim për gjithë grupet e emergjencës të cilët ishin në terren dhe shpreha që u përdori ishte me miq dhe me shpirt ka ndihmuar për të nxjerrë persona të cilët janë në rënoja. Tani të gjithë e pam dhe të gjithë jemi dëshmitarë që nuk ishin në gjendje që duhet ishim, sepse na mungonin pajisje të cilat duhet i kishim, na mungonin qend, ekipet që erdhën nga Kosova dhe nga vendet e tjera treguan një tjetër model. Por gjithsesi, kishte aty edhe aty solidaritet, pra ata njerëz u munduan vërtet me mishë dhe me shpirt me thonjë duke gërmuar për të nxjerrë njerëzit të cilët ishin në rënoja. Unë mendoj faktikisht se solidariteti ka një farë korrelacioni me shtetin. Edhe them që jo më kot shqiptarët janë shumë solidarë, sepse është një popull që ende nuk ka arritur të ketë një shtet i cili të jetë një organizëm në shërbimin e tyre. Përgjithsisht vendet që kanë shtete të zhvilluara edhe që i kanë gjitha strukturat në shërbim të qytetarëve nuk e kanë shumë të qëndrueshme solidaritetin, sepse rolin mbijetesën e siguron shteti, pra nuk ka nevojë, nuk është ndihma kolektive e cila të nxjerr nga situata. Kështu që jo më kot njerëzit ishin edhe aq shumë solidar gjatë kohës tërmetit, sepse pan një shtet të dështuar, pan një shtet mos ekzistent. Kështu që u detyruan që të vënë gjitha të konvergjojnë bashkarisht për të zëvendësuar atë që duhet ta bënte shteti faktikisht. Dhe them që nga pikpamja sociologjike duhet të shkojnë me njëra tjetrën, se solidariteti është një ndjeshmëri e cila kultivohet në rrethana pragmatiste, pra nga nevoja. Dhe në qoftë se ti nuk ke nevojë sepse këtë detyrë e bën dikush tjetër, atëherë ti do kesh një rol tjetër, po jo rolin që të shkosh aty dhe të gërmosh, sepse nuk ka kush ta bëjë atë gërmimin. Dhe në konteksti i rolit tonë si psikolog, dhe unë pata fatin rastësisht para 2 vitesh të isha e trajnuar një trajnim treditor për emergjencat në rastet fatkeqësive natyrore. Po në përgjithësi ne nuk kemi pasur si vend një shtab emergjencash të trajnuar të minimalisht 2-3 ditë. ditë. Emergjencash kemi pasur, Aman. Shtab emergjencash po, kemi paguajmë për ajo kemi pasur emergjencash. Okej, e kam fjalën që nuk i kemi pasur në tërësi disa gjëra gati apo të mësuara për fatkeqësitë natyrore siç i kanë dhe vendet të tjera që të ngrihen dhe të jenë të gatshëm dhe të trajnuar minimalisht se si të jenë suport. Okej, sigurisht që roli janë i kolegëve të mi e di se si duhet të qëndrojë ditë gjitha hapat, por tani kur është një trajtim specifik është akoma edhe më mirë. Dhe kur ke dhe vetë gjendjen e rënduar se kur ke dhe vetë gjendjen e rënduar, këto ishin të tjera pastaj hapa që Françeska, hapi parë është që të gjithë njerëzit shkojnë, japin ndihmë, përpiqen të mbështesin maksimalisht. Por kjo është në fazën e parë. Duhet ketë një tjetër organizim më vonë sepse situata e vështirë vazhdon. Do të vazhdoj gjatë, kam përshtypje ndërsa ata njerëz të dalin nga çadra të kenë një mundësi tjetër, një strehim të përhershëm, jo kalon nga një hotel në një hotel tjetër. Duhet ketë një tjetër organizim, këtu duhet të futen elemente të tjerë të cilët ti organizojnë këta të rinj, të cilët mund të kenë shumë dëshirë, por janë të paorientuar se çfarë duhet të bëjnë. Organizimi fillestar që në ditën pas tërmetit duhet kishte ardhur në mendimin tim gjithmonë nga qeveria, që dhe gjithë organizatat që kishin dëshirë të kontribonin dhe gjithë këto të rinj që kishin dëshirë që të ishin vullnetar të dinin ku të shkonin dhe të dinin çfarë të bënin. Pra ku ishin pikat me të vërtet më emergjente, pavarësisht se organizatat kontributin dhe vullnetarët, pra të rinj kontributin e kanë çuar në terren dhe në vendin ku ka qenë më emergjente, por kjo nga insistimi tyre, jo nga organizimi. Tani, vim përsëri tek pika, çfarë do bëjmë pas tërmetit? Pra në këtë pikë ku jemi tani? Organizimi duhet të vazhdojë dhe unë mendoj që ka sot që flasin, ka aktivitete që bëhen organizimi që bëhen. Përveç organizimit qeveritar që po bëhet, ku unë mendoj që prap duhet të ketë më tepër përfshirje të organizatave vullnetarëve, pra një organizim i posaçëm, një hapësirë e posaçme për këtë gjë, një pjesë e organizatave në Shqipëri dhe e individëve që kanë shprehur vullnetin e mirë që pas tërmetit dhe në vazhdimsi janë angazhuar, tashmë kanë bërë një grup dhe po përpiqen që të zhvillojnë disa segmente monitorimi, në qoftë se mund t'i quajmë kështu, në cilën hapësirë
po ndërhyn qeveria, shteti, dhe në cilën hapësirë duhet të bëhet më tej ndërhyrje dhe apo shkon ndihma në vendin e duhur apo jo. Kjo është akoma në proces, por gjithsesi diçka ka filluar. E kuptoj mirë. Si ndjeshit në ato ditët e para kur shikonit edhe kalvarin e madh me makinat të cilën vinin edhe nga Kosova, dua ta lidh me ato që Mimoza tha pak më parë, ndihma që ne kemi dhënë në 99, dukur se kur na u kthye 10 vite pas. Unë kam pasur një kështu miks ndjenjash, trishtim, emocion, gëzim, gjitha ishim bashkë, domethënë dhe një ndjesi për mos të qëndruar në asnjë moment në vend, domethënë që dhe tani kur e shpreh nuk e di. Kjo ishte eksperjenca e parë që kishte në një situatë të? Domethënë, unë kam gjithë jetën që merrem me aktivitete, por si puna kësajt jo. Dhe çfarë më ka emocionuar shumë, ka qenë në rrjetet sociale, mua më kontaktoni njerëz, pra njerëz që më ndiqnin nga Kosova, nga Struga, nga vendi që unë si një fjafare. Edhe vetëm kur shikoja në Others, kam një shtëpi në Gjakov, lutem me gjej një familje. Por gjithë kjo solidaritet, gjithë kjo dëshirë për të bërë gjëra, më ka surprizuar. Ose nga Struga, që kanë ardhur gjithë ato kamiona me ushqime dhe... Por që njerëzit nuk dinin se ku t'i çonin, se ishte një moment që dursi u te ngop nga gjithë ndihmat që ishin çuar atje. Por aman fatkeqësia nuk ishte vetëm në Durrës, ishte edhe në gjithë vendet e tjera ku në fillim ishin si jashtë vëmendje, le të themi, sepse Durrësi u përmend më tepër. Po më pas kur kalojmë në fshatra dhe këtu do ta lidh po me aleancën për mbrojtjen e teatrit, që më tepër se sa për nismën që ajo aleancë ka nisur që është gjë tjetër, gjatë gjithë kësaj kohe ato vazhdojnë mbledhin ndihma dhe kanë shkuar në përfshatrat specifikisht. Pra në filan fshat ne dim që është një familje që është jashtë, duke i çuar ndihmën, kanë filluar dhe një pjesë me kontenjer, pra me disa shtëpia provizore, që gjatë kësaj periudhe që familjet ende nuk kanë gjetur një zgjidhje ose nuk i ka dalë radha që të monitorohen apo qeveria të flasë çfarë do bëhet me to, nga dëshira që ato kanë për mos ta braktisur shtëpinë dhe tokat e tyre, të vazhdojnë të qëndrojnë aty, por jo në një çadër e cila në dimër e kuptojmë se sa e padobishme është. Ka pasur ndonjë rast në morinë e ngjarjeve dhe zhvillimeve të atë ndonjë rast që të ka ngelur në mendje? Ndonjë. Sepse unë, ndërsa ta bëja këtë pyetje, më kujtohet ai zotëria në Kosovë, cili pensionisti që ta do jap 10 euro, fëmia që kishte arkën e kuftësimit dhe tha, zonja e cila ishte sëmur dhe tha, ishte vënë nga ka pasur shumë raste. Si fillim mua më kanë surprizuar të gjithë, unë disa ditë isha në terren, pra isha në disa kampe, por aty dhe ndoshta nga mungesa e organizimit që nuk ishte, domethënë që nuk ishte organizim, mund edhe të humbisje një gjysmë dite duke kaluar sa në një vend tjetër dhe ti nuk arrije që t'jepi një kontribut me të vërteta ishtë masa ti e doja. Dhe kalova duke bërë diçka tjetër, duke lidhur kontakte me njëri tjetrin dhe duke lidhur njerëz që kishin dëshirë të kontribuonin, po nuk dinin se ku, me persona që ishin ndërkohë nëpër zona se jetonin edhe vetë aty, dhe që ndihma të shkonte me të vërtet në vendin e duhur. Dhe më kanë surprizuar disa biznese, të cilat në momentin që i kam marrë në telefon dhe i kam thënë është kjo situatë, dëshiron që të kontribosh me ushqimet gatshme, me çfarë mundësie të kesh, janë treguar që në momentin e parë shumë të gatshëm. Jemi falendërues ne pasi na ofrohet ndihma? Po. Domethënë në kampet që unë kam qenë, unë nuk e di në qoftë se mundem t'ja përmend emrin bizneseve, se ndoshta kjo por në kampet që kemi qenë dhe që janë ndarë gjërat vetë, njerëzit vetëm falenderonin. Vetëm falenderonin. Duke shkruar dhe më mbrapa mesazh që shumë faleminderit që na sollët. Nuk e di, shumë mirënjohës. Jemi në periudhë festash, Mimoza. Është një moment edhe reflektimi, një moment për të bërë më të mirën, për nxjerrë më të mirën nga njerëzit, edhe duhet të stimulohet kjo edhe nga ata të cilët na udhëheqin. Unë shpresoj që njerëzit të rikthehen jetës edhe pa harruar solidaritetin edhe pa harruar mbështetjen që ndaj njerëzve që ende kanë shumë nevojë. Dhe këtu vjen radha shtetit, sepse shteti është kryesori i cili do mbaj përgjegjësinë për gjithë këta humbje edhe për t'i sistemuar njerëzit, sepse në një farë mënyre jemi ende në fazë emergjence, por duhet mendojmë për pas emergjencës. Por i bie që janë edhe festat,
Kështu që ndoshta të ndërthurur të dyja bashk bëhet një vit i ri dhe një situatë më e veçantë si vjet, ku njerëzit festojnë, duke uruar që ngjarje të tilla të mos përsëriten më në Shqipëri, por edhe duke reflektuar që ne shqiptarët duhet të jemi një popull i cili të parashikoj edhe situata të tilla, të mos ndodhemi para së papriturës, edhe të ngrejmë strukturat tona, pra të punojmë për një shtet funksional. Kjo është detyra primare, besoj, edhe konkluzioni besoj që ka çdo shqiptar në mendje pas asaj katrahure që ndodhi para një muaji, e cila mund të vazhdoj shumë gjatë, por që nuk duhet të kaloj pa na dhënë disa mësime të mira. Është e njëjta pyetje. Jemi në periudhë festash, periudhë reflektimi? Jemi në periudhë reflektimi, jemi në periudhë që deri diku sikur jemi rikthyer ritmin dhe rutinës së përditshme. Kjo është shumë pozitive. Kjo është më e rëndësishme në këto kushte të një stresi akut, sepse kam dëgjuar që një pjesë e quajnë dhe stresi post-traumatik, por të jeni të qetë nuk është stres post-traumatik. Stresi post-traumatik zhvillohet mbas 6 muajsh. Kështu që jemi në një stres akut, jemi të gjithë në atë fazën ku ende na duket sikur po lëkundemi, sikur na duket sikur po shohim diçka që një trigger, se po dëgjojmë diçka që na kujton tërmetin, jemi në një fazë ku kemi frikë të rikthehemi banesave, të gjitha janë normale, të gjitha frikat, të gjitha manifestimet e disa simptomave, pse jo dhe fizike, te fëmijët ku mos dëshira të fjeturit, mos dëshira të ngrënit, siç ka qenë rutina e më parë, janë të gjitha normale. Por normale deri kur? Sa mund të zgjas? Pavarësisht se në individ të ndryshëm mund të jetë ndryshëm, po ka një afërsi? Në këtë situatë, nëse kjo zgjat për muaj, me radhë, pra jemi gati një muaj për 6 ditë. Atëherë, nëse kjo kalon për disa kohë, për një kohë të gjatë, po për të quajtur një stres post-traumatik duhet 6 muaj. Dhe duhet kesh dhe sipas DSM-5-s, duhet kesh edhe disa pika, disa simptoma konkrete që ta çosh. Sigurisht nëse këto zgjasin më shumë se një muaj, atëherë duhet kërkojmë ndihmën primare, duhet nisur, do ishte e mira të nisesh nga psikologu. Që mos të kalojnë direkt në medikamente. Dhe mbas disa seancave të para, nëse shikon të arsyeshme një psikolog që ka nevojë për më të thelluar, le të marrë ndihmë nga mjeku psikiatër. Ose të ndërthurura bashkë. Por jo direkt në medikamente. Dhe të paktën kësaj radhe folëm shumë për rolin e psikologut, e rikthyem vëmendjen aty ku duhet, se kishim shumë kohë që flisnim. Gjëja që ka munguar më së shumti mendojën në gjithë diskursin. Ja dalim vetë, bëjmë vetë, po jo, ka raste që nuk e dalim dot vetë. Françeska, moment të reflektimi në fund të vitit? Dhe më parë dhe vazhdoj ta them që ky është momenti më i madh i reflektimit që ne duhet kemi si shoqëri dhe si qytetar për mos kaluar përsëri në të njëjtën rrugë. Por nga ana tjetër duhet jetë edhe një moment solidariteti me gjithë familjet e prekura nga gjithë situata, se me të vërtet neve po i kthehemi normalitetit, por ama nëse unë kam shoqe dhe shok të cilët shkojnë në shtëpi në Tiranë apo në Elbasan dhe ende kanë atë frikën e tërmetit, imagjinoni familje të cilat janë me të vërtet në zemër të ngjarjes. Ndaj dhe ndoshta dhe vetë qytetarët mund të shikojnë në një mundësi se si festat këtyre familjeve t'ja bëjnë më të bukura me pak gjëra. Mjafton dhe me dëshirën e mirë. Për të kaluar disa kohë me ta. Ishte shumë kënaqësi që ishte të mëngjes me mua në 7:05, ju falenderoj dhe uroj vërtet festa të gëzuara. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 edhe për ditën e sotme. Bashkë do ndajemi këtu, do të jetë Çenkuela së bashku me krenarin me të ftuarin e tyre dhe për ditën e sotme në rubrikën Parecet. Takohemi të hënën në 7:05, kalofshi një fundjavë sa më të bukur, mirupafshim.